Qasja është parimi themelor që u lejon gazetarëve të drejtojnë pyetje ligjvënësve amerikan dhe këta të fundit të shpjegojnë veprimet e tyre nëpërmjet medjave. Në dallim nga shtëpia e Bardh, Pentagoni dhe Departamenti i Shtetit, në Kongres gazetarëve u zhdën gjithnjë një liri relativisht e gjerë veprimi. The beauty of the policies that we have. Bukuria e politikave që kemi në Shtetet e Bashkuara është se ne mundemi në fakt të përballemi me zyrtarët e zgjedhur dhe të mos i friksohemi burgut. Kemi në fakt qasjen tek vendimarrësit për t'i pyetur se çfarë qëndrimi kanë, madje edhe për situata të sikletshme. Por kjo gjë po ndryshon në procesin gjyqësor ndaj presidentit Trump. Protestat në godinën e Senatit gjatë konfirmimit të anëtarit të gjykatës së lartë Brett Kavanaugh i kanë krijuar policisë së Kapitolit dhe majorancës republikane shqetësimin se diçka e ngjashme mund të ndodhë gjatë gjyqit të presidentit Trump. There were people that were in that same hallway. Njerëzit ishin të përzier me protestuesit në të njëjtat mjedise. Shqetësimet se këtë radhë protestuesit mund të hyjnë edhe brenda sallës u pasuan me masa të tepruara. Janë shtuar aq shumë masat e sigurisë saqë e kanë bërë të pamundur për gazetarët të bëjnë punën e tyre. Kjo do të thotë se për ca kohë nuk do t'i shohim më gazetarët duke ndjekur senatorët që nuk duan të japin përgjigje. Rregullat e reja janë kritikuar nga disa republikanë. I think it's bone deep stupid. I don't agree with it. Është thellësisht marrëzi, nuk jam dakord. Senatorët janë burra dhe gra në moshë të rritur. Dim si të themi no comment, jo, nuk dua t'i përgjigjem kësaj pyetje tani, nuk jam gati. Prandaj nuk e kuptoj pse po veprojmë kështu. Shumë senatorë demokratë friksohen se punimet në sallën e Senatit gjatë procesit gjyqësor ndaj presidentit Trump mund të zhvillohen pa praninë e medjave gjatë pikave kyçe të procesit. We believe the proceedings should be an open from the beginning to the end and it will be my. Mendojmë që procesi të jetë i hapur nga fillimi në fund. Shpresoj të jetë kështu. Republikanët mund të votojnë sigurisht në çdo moment për të kaluar në proces me dyert mbyllura. Ata kanë shumicën në këtë proces që përcaktohet nga vota. Mendoj që populli amerikan duhet të di çfarë ndodh këtu. The American people need to know what happened here. Në këtë mënyrë mund t'ju vështirësohet edhe më tej puna gazetarëve që do të përpiqen të informojnë publikun për procesin gjyqësor ndaj presidentit amerikan. Ky është një lloj testi për demokracinë amerikane që shfaqet një herë në një gjeneratë. Organizatat e medjave po punojnë dhe negociojnë për ta ruajtur këtë qasje kaq të rëndësishme. The clerk will call the names in groups of 4 and senators will present themselves at the desk to sign the oath book.